Kosova po bëhet gati për një dimër sfidues për shkak të krizës energjetike në botë dhe rritjes së çmimit të importeve që janë të domosdoshme, me që vendi nuk i përballon dot nevojat me prodhimin e brendshëm. Zëdhënësi i kompanisë për shpërndarjen e energjisë elektrike në Kosovë, Viktor Buzhala, në një bisedë me Zërin e Amerikës, tha se aktualisht çmimi mesatar i energjisë është 500 euro për 1 megawatt, një çmim 5 herë më i lartë se vitin e kaluar. Çmimet janë në qiell dhe është shumë e vështirë të sigurohet energjia elektrike edhe me ato çmime. Do të thotë ne kemi konkurruar disa herë në berzat ndërkombëtare, sidomos thonë të rajonit, dhe vazhdimisht kemi një ofertë apo nuk kemi ofertë afare. Çka do të thotë, energjia elektrike në Evropë është bërë mall i rrallë. Këto janë indikatorë, do të thotë duke përfshirë çmimin i cili gjatë mesit të korrikut ka rrit në nivele rekord, edhe kur jemi do të thonë në stinën e verës, pasi që në verës gjithmonë kanë qenë çmimet më të ulta, atëherë janë indikatorë që do të na pret një dimër mjaft i vështirë. Zoti Buzhala tha se gjatë dimrit mbi 70% e energjisë elektrike shpenzohet për ngrohje. Do të thotë ndryshimi do të fillojë qysh tash. Ti përgatisin kaldajat apo sistemet e tyre të ngrohjes për forma alternative, siç janë lëndët djegëse dhe forma tjera, në mënyrë që të lehtësohet sistemi. Ndryshe do të jetë shumë e vështirë, pasi se kjo krizë në cilën aktualisht edhe jemi, gjithmonë do të vijë duke u thelluar me rritjen e kërkesës, rritjen eventuale të çmimeve, do të thotë ndryshimin e parametrave për të kesh. Qytetarët me të cilët bisedoi Zëri i Amerikës thonë se janë të ndërgjegjshëm për krizën me energjinë. Unë ngrohem me nxemje me rrym, po si nxemje qendrore është ajo. Mirë, po tash duhet me mendu me ndrruhe, me ndryshu o diqka, nga se rrëj ma shumë shtrejt. Unë si penzioner nuk muje për baloj. Se e kam edhe me pelet, mirë po edhe peleti ka hyp as në alt, ka qenë 200 euro toni, tash është 400. Me vërtet është lashe, është shumë shtirë, sepse unë me 200 euro nuk muj me pagu e rrymen mund më ngro. Tash njerëzit ju pregatit ma shumë, e din ma mirë se që ka qenë ditin e kalume, tash kanë ma kujdes në argjime ashtu. Tash si dëmës përshka këtë nëzemje me rrymë, pak ka argjime ma shumë, po gjithë ja kërë ja kanë fillu më të rjek për nëzemjes me rrymë, me nxemje të kështu tjera me druhe qështu. Në fillim të muajit, qeveria e Kosovës miratoi disa masa emergjente për shpenzimin e energjisë që përfshin ndalimin e përdorimit të energjisë elektrike për mijën e kriptovalutave, mbështetjen e operatorit të sistemit të transmisionit dhe tregut KOST për të ndërmarrë veprimet e nevojshme në funksion të ruajtjes së sigurisë së sistemit elektroenergjetik dhe masa për kursimin e energjisë elektrike nga të gjitha institucionet. Ekspertë të sistemit energjetik thonë se këto masa janë të dobishme, por të pamjaftueshme për të përballuar situatën e krijuar. Dardana Bazi, hulumtues në Institutin për Politika Zhvillimore INDEP, i tha Zërit të Amerikës se duhet të punohet me ritëm shumë më të shtuar për të zbutur ndikimin e krizës energjetike. Ne mendojmë që qeveria duhet në njërën anë të punojë në kontrollimin e konsumit të energjisë përmes masave të eficiencës, rritjes së buxhetit për fondin e eficiencës dhe zgjerimin e aktiviteteve të investimeve në le të themi ndryshim të kaldajave, projekte të izolimit të shtëpive dhe projekte tjera të eficiencës. Në anën tjetër konsiderojmë që qytetarët duhet të ndihmohen qoftë përmes subvencionimit të peletit, qoftë përmes subvencionimit të drurit apo edhe organizimit të prerjeve të ligjshme të drurit në atë mënyrë që të mos ketë le të themi nevojë për konsum të energjisë elektrike për ngroje gjatë muajve të dimrit. Ndryshe, thot Zoti Abazi, hapat më afat gjatë duhet të qojnë Kosovën drejt kalimit në energji të ripërtrishme. Zoti Abazi thot se marveshja qeverisë Kosovës me korporatën sfidat e mijëvjeçarit për fondin më të madhë që ka marrë vendi deri sot për sektorin energjetik është thelbësore për arritjen e sigurisë dhe pavarësisë energjetike të vendit në të ardhmen. Aktualisht në Kosovë 95% e energjisë prodhohet nga dy termocentrale të vjetra dhe vetëm 5% nga burimet e ripërtrishme si dielli, era apo uji. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.